Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Xhibani gjen dashurinë sa del nga shtëpia, në krahët e bukuroshes së njohur. Xhibani ka qenë një ndër emrat më të komentuar për aq kohë sa ka qëndruar brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Pas daljes së tij, sigurisht që jeta e tij ndryshoi tërësisht, jo vetëm për shkak të famës dhe popullaritetit që ai fitoi nga shtëpia e famshme, por edhe për pjesën e tij personale dhe romantike. Burimet afër tij bëjnë me dije që Xhibani ka nisur një histori të re dashurie me një ndër vajzat më të bukura të showbizit, modele e njohur. Vajza në fjalë e ka bërë pjesë edhe të videoklipit e tij të fundit dhe me sa duket, dyshja janë mjaft simpatik me njëri tjetrin.